ABC News zbarë dëshmi në 13 vjeqares nga Tirana, e cila të premte një nëskënojë rëmbimin e saj, për të akmarën dhe ndaj prinderve që nuk e lejonin të dilte me bashkë moshatarët. Burime nga grupi e timor kanë konfirmuar se 13 vjeqare ka shpjeguar arsyen, se përse ka treluar të gjithë të histori. Burime i thanë i ABC News, adoleshentja ka deklaruar se e kishtë lën për të dalë me mishë të saj, pasi njëra nga shoqet e klasës kishtë të tindjen. Ajo ka rëfyër se prindrit nuk e linin që të dilte për shkak të së diabetit nga e cilja vuanta të emitura. Një i tiburim thekson se 30 vjeqare ka sjaruar se gjithë e ka planifikuar me të motrë në në vjeqare, të cilës si ka thënë se në shtëpi duhet të thoshte se kishën rëmbër dy persona me makinë të kuqe. Por burime nga uniformat blusë saktesojnë sa adolescentët janë larguar me autobus dhe kanë qëndruar një qëndër trektare për të konsumuar pje freskuse. Po një të burim, sjaron se mamaja e të miturës është shpreur se nuk ka pasur djeni për ditë lindjen. që Prokuroria për Krimet e Rënda ka një suretimit për rëmbimin e 13 vjeqares nga Tirana, por pa ngritu arkuz për rëmbim personi. Si pas organit të akuzës, Vajza ka vendosur vetë të largohi nga shtëpia dhe më pas ka lemruar familjarët për vëndin kundodhej. Një të njëta deklarime kanë dhënë në policinë e tiranës edhe shokët e 13 vjeqares. Mishti saj kanë sjaruar sa jo ishte e privuar për të dalë me ta, për shkak se prindrit nuk e lejonin. Gjithashtu ata kanë thënë se kanë që në djeni të inskenimit të rëmbimit, ndonë nuk kanë qënë të me veprimin e bashkë moshatare së tyre.